shtetërore në bashkëpunim me komunitetin musliman, po shqyrtojnë të gjitha ndërtimet e objekteve të kultit për të shmangur predikimet me natyrë radikale që bëhen në disa xhami të ngritura pa leje. Zyrtarët pohuan se po kryejnë një verifikim të gjerë në terren mbi pronësinë dhe lejet e ndërtimit për të lehtësuar administrimin e tyre nga ana e komunitetit musliman. Korrespondenti ynë Iliriana Golli njofton nga Tirana. Autoritetet shtetërore shqiptare në bashkëpunim me komunitetin musliman po shqyrtojnë të gjithë ndërtesat fetare në vend për të vendosur mbi baza të rregullta ligjore funksionimin e tyre si objekte kulti. Drejtuesit pohojnë se ky proces verifikimi, që nuk është kryer gjatë 25 vjetëve të demokracisë, është bërë i domosdoshëm tani përballë dhunës së terrorizmit ndërkombëtar dhe propagandës për dhunë radikale fetare që po zhvillohet në disa prej tyre. Në të tilla raste në këto xhami që kemi pasur, ne kemi pasur problemet që kanë të bëjnë me pronësinë mbi objektin dhe shprehjen e këtij grupi njerëzish që falen në ato xhami si etnitet më vete. Ky është problemi që ka lindur. Pra, ne ndihmojmë komunitetin musliman dhe gjithë bashkësitë e tjera të kryej këtë proces, të kryej procesin e njohjes së imamëve dhe të njohjes së objekteve të kultit. Kryetari i Komitetit Shtetëror për Kultet Ilir Dizdari tha se tani ka nisur një proces i gjerë për identifikimin e plotë të objekteve të kultit dhe bëhet fjalë për disa qendra të tilla të vjetra dhe të reja në të gjithë territorin, ndërsa shifrat nuk janë mbyllur ende, por kush i ka financuar ndërtimet e këtyre xhamive të reja? Problemi është që shpeshherë këtu ka ndërhyr organizata pafund, ka pas një amulli apo më saktë të themi një larushi organizatash të cilët kanë hyrë dhe grupime njerëzish nga më të ndryshmet, por kryesisht kanë qenë donatorë të huaj dhe më pak kanë qenë donatorë shqiptar. Problemi është që këtu nuk ka pas një punë të kualifikuar. Qeveria ka shtuar masat e sigurisë ndaj terrorizmit, por vendi nuk është i imunizuar ndaj propagandës radikale pseudo-fetare dhe po shtohet bashkëpunimi me komunitetin musliman, thot zoti Dizdari, që të merre nën administrim disa xhami jashtë kontrollit të komunitetit musliman. Komuniteti musliman shqiptar duhet të qëndrojë larg sektarizmit. Komuniteti musliman shqiptar duhet të jetë gjithë përfshirës. Komiteti Musliman Shqiptar duhet të nërris nivelin teologjik. Nuk ka rrug më të mirë dhe më të qartë dhe më të sukseshme se rritja nivelit teologjik nga ana e komunitetit musliman shqiptar. Ashtu si gjithë shoqëria shqiptare që ndërtoi paleje gjatë dy dekadave të fundit, edhe komunitetet fetare janë prekur nga kjo dukuri dhe kanë dokumenta të mangëta ose nuk kanë fare shkresa mbi ndërtimet paleje si objekte kulti, por kryesorja sipas tij është ruajtja e bashkëtesës dhe harmonisë fetare shqiptare si model unik në botë i përmendur si një vlerë rrallë nga të gjithë. Shqiptarët e dinë që Zoti ka krijuar fen dhe jo feja ka krijuar Zotin. Në këtë këndvështrim, shqiptarët janë popull shumë inteligjent për të kuptuar se kë kaje do marrin. Dhe unë besoj që besimtarët shqiptarë, të gjitha besimeve, janë shumë sensibël, janë shumë të ndjeshëm për të frenuar, sepse ata janë pjesa e parë e barrikadës së këtyre fenomeneve, ideologjive, apo problematikave që sjell ky grup me këto mendime. Drejtuesi i Komitetit të Kulteve Ilir Dizdari mendon që në bashkëpunim me komunitetin musliman, zhdukja e informalitetit 25 vjeçar mbi këto objekte të reja kulti është hapi i parë që do të shmangë dhe dukurinë e predikimeve radikaliste, sepse xhamitë e reja do të administrohen nga komuniteti musliman dhe ai do të emëroj imam me përgatitjen e duhur teologjike. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Agjencitë